Atëre, takimi sotëm është pjesë e një serie takimesh që do të zhvillohen në disa nga prokuritë e rrethëve gjyqësor, ku në fokus do të jetë situata me hetimin e krimeve në fushën e zgjedhjeve, ndërkohë që do të trajtohen edhe disa tema të rëndësishme që lidhen sidomos me çështjet e pastrimit parave apo me zbatimin e ligjit antimafia. Ashtu siç edhe ju keni qenë në korrent të disa zhvillimeve, qendrimeve që kanë mbajtur prokurori përgjithshëm në lidhje me hetimin e krimeve zgjedhore, është kërkuar vazhdimisht nga prokuroritë e rrethëve gjyqësore që të kryejnë hetime të shpejta, të plota, cilësore dhe të kemi rezultate sa më të shpejta në drejtim të këtyre proceseve dhe e rëndësishme është që hetimet të shoqërohen gjithashtu me një proces transparence në mënyrë që publiku të jetë i qartë dhe le të themi të ketë informacionin e plot mbi atë se çfarë ka bërë prokuroria. Kemi nevojë që përmes këtyre hetimeve ne të jemi të besueshëm për qytetarët, për nivelin tonë profesionalizmit dhe për integritetin e prokurorëve dhe të prokurorisë. Zoti Cela, pse nisi të tur takimesh me prokurorët për çështjen e zgjedhjeve pikërisht në qytetin e Durrësit? Po nuk ka një arsye specifike. Çështja e zgjedhjeve është një çështje që prek pothuaj disa shumë prokurorë të rrethëve gjyqësore, por janë çështje të cilat kanë një impakt mbi gjithë vendin, mbi ngjarje të caktuara, mbi çështje të caktuara që lidhen me Shqipërinë. Ndaj, rezultati i çdo hetimi, rezultati i çdo procedimi është i rëndësishëm. Rëndësi ka që hetimet të jenë të plota, të jenë gjithëpërfshirëse, të kryen në kohën e duhur dhe rezultatet i përcjellen publikut për të siguruar transparencën, për cilën besoj se ka shumë nevojë. Ndërkohë krimi ka goditur në qytetin e Vlorës së më pas dhe në qytetin e Elbasanit, në cilët ju keni kryer dhe një analizë, keni shprehur shqetësimin tuaj sa i takon krimit në këtë qytet. Ndërkohë keni dhënë ju detyra apo porosit gjithë prokurorëve në mënyrë që të ketë një qasje sa më shpejt hetimit të këtyre krimeve në vend. Po patjetër ne jemi drejtuar disa herë prokurive të rrethëve gjyqësore brenda asaj që mund të bëjë prokurori i përgjithshëm, ku është ofruar atyre gjithë mbështetja dhe u shkërkuar angazhimi të gjitha kapaciteteve njerëzore që kanë për të kryer hetimin e plotë dhe profesional të gjitha ngjarjeve që lidhen me çështjet e zgjedhjeve. Ka qenë gjatë raportit për vitin e kaluar për kriminalitetin, keni propozuar kuvendit shtimin e një neni në kullin penal që ka të bëjë me pasurimin e paligjshëm. Pse pikërisht në këtë moment dhe çfarë ju ka bërë që ta propozoni këtë shtim? Atëherë ne në procesin ligjvënës prokurori i përgjithshëm nuk i propozon parlamentit për të qenë të qartë. Ajo hyn në serinë objektivave që ne kemi për përmirësimin e licitacionit, është një propozim për të përmirësuar licitacionin për ta bërë atë më efikas, nuk është rruga e vetme, është çështje e cila vlen të diskutohet dhe për të gjetur le të themi zgjidhje më të përshtatshme në kuadër dhe të natyrës së problemeve që hasë vendin. Çfarë po ndodh me krimin në vend, zot Çela? Kjo është pyetje që do një kohë gjatë. Zot Çela, deri në këtë moment a janë zbatuar udhëzimet e tua sa i përket hetimit të krimeve zgjedhore? Ritmi i kërkuar nga ju? Atëherë, le të themi që ato janë proces dhe do të jetë përfundimi tyre që do të tregojë nëse janë respektuar ose jo kërkesat që prokurori i përgjithshëm u ka bërë prokurive të rrethëve gjyqësore. Ajo çfarë ne synojmë është nxitja e prokurorive. Qëllimi është që ato të vazhdojnë të kenë në fokus, në prioritet hetimin e tyre në kohë sa më të shpejt dhe primare mbetet besueshmëria. Ju duhet besoni që prokuroria po bën maksimumin e vet në këtë drejtim. Kjo është elbësore. A vazhdoni të keni të njëjtin qëndrim për deklaratat që keni dhënë mbi situatën e kriminalitetit në Elbasan? Po tani po jemi për krimet zgjedhore, apo do të diskutojmë për të gjithë kriminalitetin, është çike vështirë ta trajtojmë sot gjitha temat. Unë mendoj që ka nevojë që prokuroria mos të humbi fokusin mbi asnjë çështje të rëndësishme. Ka nevojë që prokurorët të kryejnë plotësisht detyrat e tyre dhe të jenë, le të themi, në pararoj të gjitha zhvillimeve, të jenë proaktiv. Dhe kjo ka të bëjë me çdo formë të kriminalitetit, aq më tepër për ato që lidhen me format krimit të organizuar. Ndaj mbetet prioriteti i prokurive të rrethëve gjyqësore të ruajnë të jenë koherente në aktivitetin e tyre dhe të kenë një bashkëpunim dhe koordinim të aktivitetit me prokurinë e posaçme. Qofë për krimin organizuar, qofë për pastrimin e produkteve të verës penale apo çështjet e trafiqeve. Zot Çela, ka patur biri vote? E lëm tani. Meqense ka patur disa kompetence prokurisë posaçme.